Ende paraluar një vit që kur ka filluar puna në objektin e ri të qendrës kryesore të mjekësisë familjare Dr. Nagip Regjepi në Gjilan, dyshemia e këtij objekti ka filluar të dëmtohet. Dëmtimet janë vërejtur në katin e parë të kësaj qendre e po ashtu në hyrje të laboratorit. Drejtoresha e kësaj qendre Arbenita Hajdari ka thënë se këto dëme kanë ardhur si pasojë vërshimeve të cilat kanë ndodhur muaj më parë. Është dëmtu sigurisht pak, por nuk është veç poshtë, është dëmtu edhe në disa pjesë të tjera, që bez aty s'ka po asujt, ashtë ose është puna e kontraktori që e ka po këtë epoksed, ase e qujnë këto, mas pas e lejt ose nuk e dhe jashtë tjë në thonë pëse. Ndërsa për rastin thonë se janë të informuar edhe nga drejturia shëndetësisë në këtë komunë. Drejtoresha Aurora Osmani ka thënë se janë në bisedime me kompaninë e cila ka fituar tenderin për mirëmbajtje për rregullimin e saj. Rëtit që i të njëta dëmtime, këtu ka ndodhë dhe të tëllë para se me hyna ka qenë të dëmtuna, kemi intervenu me kompaninë e cila është për të tëllë të projektit dhe tenderit që ka qenë maherët. Ta shpra pa të tëllë në ndritë që në një të dinë, se të tëllë do është kohë për shpëtu objekti në piqë, një kush kualitetin e optimit të shërbim me vatër. E ta shë në vëzë në vëzë në vëzë në vëzë në vëzë në vëzë në Enga kompania kanë thënë se deri të shtunën do ta bëjnë rregullimin e dyshemes. Nuk është dëmtu prej materialeve që i kena përdor, po është dëmtu prej një disa vërshimeve që kanë ndodhur, para se më vë këtë objekti. Do të thonë para se më dërzu objekti. E kena vendosur shtunën me shumë rregullim. Puna në objektin e ri të qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Gjilan kishte filluar me 14 kurrik të vitit 2022.